Projekt ligji i Ministrisë së Brendshme për vetingun e policisë së veçpërjashtimit parashikon edhe dorëheqjen e një punonjësi policie, i cili nënshtrohet vlerësimit çdo dhe rast detyrim trajnimi shtesë. Projekt ligji i Ministrisë së Brendshme për vetingun e policisë së veçpërjashtimit parashikon dhe dorëheqjen e një punonjësi policie që nënshtrohet vlerësimit por dhe rast detyrimi trajnimi shtesë. Projekt ligji përcakton parimet, kriteret, procedurat dhe standardet për organizimin dhe funksionimin e organeve të vlerësimit kalimtar për të gjithë punonjësit e policisë së shtetit, gardës së Republikës dhe shërbimit të çështjeve të brendshme dhe ankesave në Ministrinë e Brendshme. Objekti i vlerësimit të pasurisë është deklarimi, gjetja dhe kontrolli i pasurive, i ligjshmërisë së burimit të krijimit të tyre, i përmbushjes së detyrimeve financiare, përfshirë interesat private për punonjësin që i nënshtrohet vlerësimit dhe për personat e lidhur me të. Organet e vlerësimit kanë të drejtë i drejtohen dhe Interpol dhe Europol për informacione si dhe do të shihet nëse kanë bërë kërkesë për azil apo janë refuzuar. Kush i nënshtrohet vlerësimit? Subjekte vlerësimi janë të gjithë punonjësit e policisë së shtetit, të gardës së Republikës dhe të shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesat në Ministrinë e Brendshme sipas përcaktimit të bërë për këto kategori punonjësish në ligjet organike përkatëse. Vlerësimi kalimtar dhe përfundimtar, sipas pikës 1 të nenit 3, i nënshtrohen me kërkesë të tyre edhe ish-punonjësit e këtyre institucioneve, të cilët nuk janë më shumë se 55 vjeç. Nuk janë dënuar për kryerjen e një vepre penale apo në rastet kur masa disiplinore e përjashtimit e marrë ndaj tyre është fuqizuar me vendim gjyqësor të formës së prerë. Komisioni i jashtëm i vlerësimit, Komisioni qendror i vlerësimit, komisionet vendore dhe të posaçme të vlerësimit janë të vetmet organe administrative që vendosin mbi vlerësimin përfundimtar të subjekteve të vlerësimit sipas këtij ligji. Organet e vlerësimit kalimtar janë Komisioni i jashtëm i vlerësimit, Komisioni qendror i vlerësimit, si dhe komisionet vendore dhe të posaçme të vlerësimit.